Ja ke tra punës. Tek Gjirafa.com i gjen të gjitha konkurset e vendeve të lira të punës për Shqipëri, Kosovë dhe Maqedoni. S'ke nevojë të shkosh në Kinë. Benidona, Donika 2, në qendër të Prishtinës. Banesa dhe lokale afariste të gatshme me qelsa në dorë. 100 meter nga sheshi Bill Clinton, ndërtim kualitativ dhe lokacion me qasje të lehtë. Jeton në qendër të Prishtinës, kompleksi Benidona, Donika 2, e gatshme me qelsa në dorë. Së Sprint, qëndrueshmëri, originalitet dhe cilësi. Së Sprint. Shikues të Radio Televizionit Publik të Kosovës. Në kuadër të emisionit Në Front me Papunësin, kemi trajtuar probleme nga matë ndryshmet sa i përket gjenerimit të vendeve të reja të punës. Kush i punëson qytetarët e Republikës Kosovës? Sigurisht, komuniteti i biznesit, ata janë kryesorët që gjenerojnë vende më shumëti të punës. Por sfidat e tyre dhe realisht kërkesat ose problematikat që ata i kanë hasur në rrugtimin e tyre të bërit biznes sa i përket punësimit, kanë qenë profilet e caktuar ose përfaqësimi i punës me një zanat specifik ose kualifikim të themi më mirë. Se cilat janë profesionet më të kërkuara në tregun e punës në Republikën e Kosovës, do të diskutojmë në vazhdim me mysafirin ton, zotrin Nustret Vitia, specialist për zhvillimin e fuqisë punëtore në programin USAID-it, projekti M-Power, sektori privat, realisht tam pështesin sektorin privat. Është M-Power. Ma thoni zotrin Vitia, ju aktualisht punoni si specialist për zhvillimin e fuqisë punëtore në kuadrët të projektit M-Power, sektori privat që financohet nga USAID. Me çfarë merret konkretisht ky projekt? Ky projekt ka filluar në korrekt vitit 2014 dhe është një projekt 5 vjeçar që në fokus ka krijimin e vendeve të reja të punës në shkallë të gjerë në sektore të ndryshme në Kosovë dhe ka në kuadrin e vet i ka ndërmarrë ky projekt disa aktivitete për të fuqizuar bizneset dhe për t'ju ndihmuar në përmirësimin e dizajnit dhe cilësisë produkteve të tyre, aktivitete tjera që ndërlidhen me temen për cilën po diskutohet janë edhe aktivitete për të trajnimeve specifike bazuar në nevojat dhe kërkesat e kompanisë. Po ashtu kemi marrë edhe disa iniciativa të cilat do të krijojnë mekanizma që do të ndërlidhin komunikimin në mes të komunitetit biznesit dhe sektorit të edukimit në Kosovë. A keni sektor specifik ku ju jeni fokusuar? Empower sektori privat i ka disa sektore në fokus për të ndihmuar, dhe ato janë sektori përpunimit të drurit, sektori veshmbathjeve, sektori energjisë renovushme apo të ripërtreshme dhe eficiencës në energji, sektori turizmit, sektori metalit, sektori teknologjisë informative që ka të bëj me metri më tepër, po ashtu edhe në sektore tjera ku ne shohim potencial për zhvillim të ekonomisë dhe potencial për punësim të të rinjëve. Ne kemi bërë vizitë shumë bizneseve në Republikën e Kosovës që operojnë dhe shumica prej tyre janë shprehur se kanë nevojë për kuadro në disa pozicione të caktuara në kuadrët të bizneseve të tyre. Shumë biznese janë shprehur se kanë nevojë për kuadro. E disa prej tyre kanë shprehur një mungesë të profileve të caktuara. Cilat janë ato profile sipas jush që ka nevojë tregu i punës? Ne fillimisht para se ti përcaktojmë sektoret se me cilat sektore do të merremi dhe cilat sektore do të ndihmohen, projekti ynë fillimisht ka bërë një hulumtim të këtyre sektoreve dhe gjatë atij hulumtimi me në atë raport kemi parë se shumë sektore janë shpreh se e kanë vështirë që të gjejnë kuadra të kualifikuara për nevojat e kompanisë. Dhe kjo variron, do të thot, nga sektori në sektor,
Për shembull, në sektorin e përpunimit të drurit kemi parë se kërkesa e tyre më e madhe është për kuadra me përvojë praktike në përpunim të drurit, edhe pse të gjithë e dimë se ka shkolla profesionale në Kosovë, janë edhe qendrat e aftësive profesionale të cilat kanë pajisje dhe laboratore për t'i përgatitur të rinjt me përvojë, me edukim, të them ashtu, në thojza më shumë teorik se sa praktik. Mirë po, këtyre trive të gjitha bizneset ankohen se mungon pjesa praktike, ndërlidhja e teorisë me praktikë. Do të thotë, në këtë sektor kemi po edhe kërkesa të tjera për dizajner, për dizajnin modern në këtë sektor, pastaj në sektore tjera, për shembull në sektorin e përpunimit të metalit, është shpesh, është specifiku. Këtë kemi parë edhe gjatë vizitave që kemi bërë kompanive në këtë sektor, se u mungojnë staf i kualifikuar, por edhe i certifikuar në profesionin e saldimit. Janë disa standarde të cilat certifikojnë personat për saldim, dhe kjo është një barierë e atyre bizneseve që ju pengon për të marrë projekte të ndryshme nëse nuk kanë staf të kualifikuar dhe të certifikuar. Në sektorin e teknologjisë informative, po ashtu kemi pas e ka nevojë të madhe për programer, zhvillues të aplikacioneve, mirëmbajtës të rrjetave e tjera tjera. Ne si projekt kemi marrë disa aktivitete për t'i plotësu këtu nevoja apo për t'i këtë vakum apo këtë zbrazti që ekziston të të rinjët të cilët kanë edukimin para prak teorik, ta ndërlidhim me aktivitetet të ndryshme edhe me praktik në kompani, përmes trajnimeve në vend të punës, përmes formave të tjera të praktikës në punë apo internshipit që e quajmë ndryshe, e tjera tjera. Në sektorin tjetër të veshmbathjeve, kemi pa se shumica e bizneseve ankohen se është vështirë të gjinden persona me përvojë praktike në çepje, hekurosje si pas kërkesave specifike të kompanisë. Edhe aty ne si projekt kemi dizajnu programe dhe implementu aktivitetet të ndryshme të trajnimit në vend të punës, të cilat si rezultat në fund kanë rezultu me punësim të rejave, ka qenë kryesisht një projekt, një aktivitet për trajnimin e 20 femrave në sektorin e veshmbathjes, prerje, çepje, hekurosje, qëndisje e tjera, dhe si rezultat i atij trajnimi 15 persona apo 15 femra kanë lidhë marrëdhënie kontratë pune në kompaninë ku janë trajnuar. Potencuam pak a shumë rolin e qendrave të aftësimit profesional, qendrat e kompetencave ose shkollave profesionale, domethënë në Kosovë. Do të ndaleshim pak këtu, flasim pak në mënyrë më të specifikuar sipas jush, normal. A kanë arritur ato që të përgatisin të rinjt për drejtime adekuate dhe të nevojshme për tregun e punës në Kosovë, derisa ato ekzistojnë dhe kanë një rol të tillë? Mund t'ju të thoni edhe një herë para nesh këtu se e kanë arritur synimin e tyre që të përgatisin kuadrat për treg të punës? Ne gjatë vizitave që kemi pas në teren, në për kompani private, kemi pa se mungon një koordinim apo bashkëpunim në mes të bizneseve, të komunitetit biznesit. Mund të them ashtu të shprehem më mirë, nuk është në nivel të duhur bashkëpunimi i komunitetit biznesit me shkollat profesionale dhe qendrat e aftësimit profesionale. E dim se disa shkolla kanë pajisje për t'i përgatitur nxënësit për profesionet e caktuara edhe me pjesën praktike, mirë po disa shkolla ju mungojnë laboratoret apo i kanë pajisje të stërvjetrura, nuk kanë pajisje moderne që të teknologjisë moderne, sepse edhe shkollat duhet i kenë pajisjet në laboratoret e tyre për të ofru praktiken të nxënësit në hap me zhvillimin e teknologjisë. Qendrat e aftësimit profesionale janë të pajisura me laboratore, mirë po kishte qenë më mirë si pas asaj që edhe bizneset e kanë shprej, kishte qenë më mirë që këto shkolla profesionale dhe qendrat e aftësimit profesionale kanë një bashkëpunim më të mirë me biznese,
të kanë marrëveshje për ofrimin e mundësisë praktikës në vend të punës për sektoret cilat ata kanë nevojë. Në fakt edhe kohëve të fundit, projekti juaj ka facilituar themelimin e këshillit lokal për aftësim dhe arsim profesional në rajonin e Prizrenit. Ne të gjithë e dim se ekziston këshilli për aftësim dhe arsim profesional në nivel qendror. Deri më tash nuk ka pas ndonjë iniciativë të ndërmarrë nga dikush për të kriju këshilla lokale për arsim dhe aftësim profesional, dhe ne si projekt kemi marrë këtë iniciativë dhe me datën 16 shkurt veç e kemi themelu këshillin e parë lokal për aftësim dhe arsim profesional në Prizren, ku i kemi pru në një vend përfaqësues të kompanive nga të gjitha sektoret në atë komunë, institucionet arsimore, qendrat e kompetences, departamentet relevante nga komuna, që është Departamenti për Zhvillim Ekonomik, Departamenti për Arsim dhe Edukim, pastaj qendrat e aftësime profesionale, zyrat rajonale të punësimit. Të gjithë janë mbledhur së bashku dhe janë përzgjedhur anëtarët të cilët do të jenë anëtar me mandat një vjeçar në këtë këshill. Ky këshill do të jetë një lloj mekanizmi që do apo ulëse në mes të komunitetit biznesit dhe qendrave të aftësimeve profesionale e po ashtu edhe shkollave të mesme profesionale. Na të gjithë e dim se pasi që e kemi padhe në teren se bizneset ankohen gjithëherë se e kanë vështirë të gjejnë kuadra me përvojë të duhur, me përvojë praktike, e kanë vështirë të gjejnë kuadra të edukuara për profesione të ndryshme, dhe gjithë e dim se shumica e shkollave apo disa shkolla dhe qendra të aftësimit profesionale i kanë kurrikulat e tyre, por ndoshta duhet të shqyrohet në drejtim që ato kurrikula të modifikohen, të redizajnohen, apo edhe të zhvillohen kurrikula të reja duke u bazuar në nevojat e tregut punës. Komuniteti biznesit mendoj se janë ata të cilët duhet t'i tregojnë institucione arsimore se çfarë kuadra, për çfarë kuadra apo kualifikime profesionale kanë nevojë ata tash dhe në të ardhmen. Ne filluam këtë bashkëbisedim së bashku duke thënë se komuniteti i biznesit është gjeneratori kryesor i vendeve të reja të punës. Andaj harmonizimi i këtyre veprimeve na shpije drejt një klime të re sociale, ku njerëzit do të dinë të gjenë rrugën se si të vinë deri te kualifikimi i tyre, me kusht që të sistemohen në vendet e tyre të punës dhe në këtë formë të zbutet papunësia. Pikrisht është ajo, sepse përmes këtyre këshillave të rinjt në komunat përkatëse do të mësojnë se cilat profesione janë më të kërkuara në atë komunë. Atëherë edhe një nëmpytje do të bëj. Mund t'i potencojmë disa për profesioneve nëse ju keni hulumtuar në vazhdo në juaj të punës që bani në kuadrë të M-Power, duke suportuar ose mbështetur komunitetin e sektorit privat. Cilat prej profesioneve janë më të kërkuara në tregun kosovar? Ta themi edhe njerë këtu. Po edhe një herë, si thash më herët, kjo mbaret prej sektoreve të ndryshme. Për shembull, sektori i përpunimit metalit ka nevojë të madhe për saldus të kualifikuar dhe të certifikuar. Sektori i përpunimit drurit ka nevojë të madhe për ekspert në përpunimin e drurit, teknolog të ndryshëm, dizajner sipas standardeve moderne. Po çka unë kisha veçuar më shumë ti është sektori i teknologjisë informative. Dihet se ky sektor ka një potencial për zhvillim dhe kompanitë e teknologjisë informative kanë mundësi që të ofrojnë shërbimet e tyre apo produktet e tyre edhe nga distanca. Ne kemi ndërmarr disa hapa dhe disa aktivitete për t'i plotësu nevojat dhe kërkesat e kompanive me metoda të ndryshme, për shembull me ofrimin, dizajnimin dhe implementimin e trajnimeve specifike për programer, zhvillues të aplikacioneve, për një kompani specifike e cila e ka vesh tregun
ka klienta në Gjermani, mirë po nuk ka pas kuadra të kualifikuara me për ekzekutimin e punëve specifike si pas kërkesave të partnerit biznesit I cili ekziston jashtë. Po ashtu kemi ndërmarë edhe aktivitetet tjera, praktik në punë, nga njëherë kemi bërë një lloj kombinimi trajnim në punë dhe praktik në punë në mënyrë që të rinë të përgatiten dhe të kenë të fitojnë ato aftësi dhe shkasi për të ekzekutu punët si pas kërkesave dhe nevojave. Dhe këto sigurisht që ka ndodhë në sektorët që sa po I përmendet pak më herët. Dëmonë, në përpunimin e drurit, teknologjisë ushqimore, teknologjisë informative dhe të tjera që I cekët. Po, deri me tash, ne kemi ofru mbi disa trajnime ku janë trajnu dhe disa tjerë janë në proces të trajnimit, disa aktivitete janë vesh në implementim, diku rreth 260 persona vetëm në sektorin e teknologjisë informative. Kjo ka qenë, si thash më herët, kombinim teori dhe praktik, trajnim në vend të punës, apo vetëm praktik, apo internship. Ndërsa në sektore tjera, në sektorin e përpunimit drurit, kemi pas një aktivitet bashkarisht me shoqatën e përpunuesve drurit për implementimin apo organizimin e programeve për praktik në punë, ku kanë marrë pjesë rreth 40 persona të rinj me edukim për kac në regione të ndryshme në Kosovë, janë sistem punë në kompani të ndryshme, dhe kompania ka marrë përsipër që të caktoj një person kompetent, një mbikëqyrës për secilin kandidat, I cili do t'i ofroj trajnimin e duhur dhe do t'i ofroj mundësi që t'i fitoj aftësit dhe shkasit e duhura për ekzekutimin e punëve. Si rezultati këti aktiviteti, ne kemi informata se 32 persona veç kanë ngelë në vend të punës në kompanin ku e kanë kry programin, ku kanë përfundu programin e praktikës. Në kuadrë të emisionit në front me papunësin, gjatë gjithë kohës jemi shumë të interesuar të dim se cilat janë profesionet më të kërkuara në tregun e punës në Kosovë. Paranesh kemi Gent Ahmetajn, hulumtus në Institutin për Politika Zhvillimore, INDEP Miserve, Genti. Do të përpiqemi të zhvillojmë një bashkëbisedim së bashku për të kuptuar disa nga problematikat, por ndoshta mund të them edhe për të na orientuar sidomos rinin kosovare se ka t'ja majnë ata që ta kenë sa më të lehtë nesër në të gjenë një vend të punës, ose me qëfar dije duhet të pajisen. Tema jonë është cilat janë profesionet më të kërkuara në tregun e punës. Në këtë rast, në bazë të analizave që ju keni bërë, cilat janë profesionet më të kërkuara? Pra, analiza ka involvu mbi 300 bizneset e anketuar. Ne kemi kemi bisedu me ta në person, po ashtu kemi pyet për rekrutim, kemi pyet për probleme që I hasin në tregun e punës, dhe kuptohet që në këto momente, tregu I Kosovës ka problemin e kualifikimit shumë të madh të njerëzve që janë ekonomik, apo juridik, apo në kualifikimit që janë akademike ma shumë, se sa në profesione që janë zanate. Pra. Problemi kryesor është që ekonomia e Kosovës është në fillim, pra, edhe regullisht ekonomitë që fillojnë pra, mbas luftave duhet të fokusohen në prodhim, duhet të fokusohen në mundësi që I kanë të më njëherëshme. Ne jemi fokusu në servise, pra, në servise financiare apo në servise edukative ose disa gjëra që vynë një profesion shumë të nalt, vynë njerëz që janë shumë të aftë, të menjëhershëm. Pra kur kemi pyet këto biznese që pse kanë problem në tregun e punës, sidomos kompania që janë në ndërtimtari, në prodhimtari, kemi kuptuar që në rekrutim, në fazën e rekrutimit, nuk ka njerëz të aftë në ato zanate. Mbi 80% të biznesit të anketuar kanë thënë që stafi tyre nuk është aq I aftë në punën që e kryjnë. Dhe kur e bëjnë
rekrutimin e stafit të ri ju hasin të njëjtë problem që nuk gjejnë në vendin që ka lypin pra për dëndëtari apo për dëndëtari nuk gjejnë njerëz të aftë, nuk janë të akredituar ose nuk janë të certifikuar apo të aftësuar në atë lami, në një nivel që mund të punësohen. Na thoni çfarë do t'i thoni të rinjeve të Kosovës? Çfarë duhet të bëjnë ata që të gjejnë një vend të punës pasi që ju jeni marrë me shumë studime, ulumtime, keni vrejt shumë defekte, keni pa, domethënë që ka ngjecje në sektore të caktuara dhe mesazhi juaj i thjesht i qartë për të rritë e Kosovës, cili do të ishte? Që ata nesër të jenë përfitues të një vendi të rritë punës, pasi që komiteti i biznesit ka nevojë për punëtor. Si do t'i thoni ju të rinjeve të Kosovës, çfarë të bëjnë ata? Kisha thënë që mos të bëjmë peng mentalitetit Kosovës që kemi na në këto momente ku njeri ju vlerësohet vetëm kur është akademik ose është në fakultet, kur është vetëm student. Problemi është që duhesh të kështë përmi atë perspektiv, me te kalu atë perspektiv, qëfar personi e ti, pra fokuso ma shumë në qëfar mundësi ka tregu në këto momente, ose në afat gjatë, vend se vetëm mi shku shokve për mas, ose më shku në shkollë të ekonomik apo juridik, pra ka mundësia shumë të tjera përveç fakultetit, gjithë do njëri nuk është për fakultet. Qëfar profesione ata do duhej të përfaqësonin në bazë të mundësive që i kanë? Qëka ka të shfrytëzueshme që ata s'po shfrytëzojnë? Qëka duhet bëjnë ata? Qendrat e aftësimit profesional në këtë moment janë pa pare. Një person mundet me shku aty me bë një trajnim edhe merr një certifikat nga agjencia akreditimit. Mund të jesh saldus, kontabilist, mund të kesh business administrate, tek, mund të jesh në Prizren floktari, pra mund të ka shumë profile. A janë këto profile të kërkuara në tregun e punës? Po, sidomos në Prizren floktaria ka qenë një ndër profilet më të kërkuara. Do të thotë se si regioni Kosovës i ka ato prioritetet? Disa, po. Prishtina, për shembull, e ka furën shumë të mirë, pra për bukpjeks, e ka shumë mundësi aty dhe ka një kërkesë të madhe për bukpjeksa, sepse është një farë zanati që duhesh me mësu në praktikë. Të gjitha këto, rinia mund t'i shfrytëzoj duke i shfrytëzu qendrat e aftësimit profesional. Pa tjetër, edhe është vetëm 3 muaj. Qendrat e kompetences? Për qendrat e kompetencës ne nuk kemi shumë njohuri sepse nuk kemi fokusuar çaq. Ju vetëm te çapat. Ne jemi fokusuar vetëm te çapat, por kemi pa disa qendra tafsi, disa qendra të kompetencës janë private, pra është një italiane AQA thirrët, AQA. Është, por ajo është pak më e kushtueshme sepse e mëson po ashtu italishtën, ta jap një akreditim që vjen nga Italia. Është me pagesë? Është me pagesë, po. Kto përderisa të tjerat janë pa pagesë. Kto janë pa pagesë. Kto tjerat janë pa pagesë. Të gjitha janë mundësi dhe njerëz sipas mundësive shfrytëzojnë ato. Patjetër. Instituti për politika zhvillimore ka ndonjë iniciativë apo projekt për të kontribuar informimit të rinjeve sa i përket rëndësisë për përgatitjen e tyre që nesër ata të gjejnë një vend të punës. Ne këto momente kemi një projekt me ambasadën britaneze për aftësim profesional. Pra. Ne jemi në kontakt të vazhdueshëm me Ministrinë e Arsim Punës dhe Mirëqenies Sociale. Ne vazhdojmë të komunikojmë me çapat, me personat kompetent për këtë fushë dhe po ashtu kemi ofruar një manual të marketingut të gjitha çapave në rajon. Për të krijuar një dispozit ose një diskurs, një këthim të mentalitetit personave, po ashtu të praktikantve, për të hyrë në këtë praktik që me marrë një aftësim profesional. Çfarë keni bërë konkretisht në teren? Në teren ne e kemi pyetur. Sa i përket informimit? Po, ne e kemi pyetur të gjithë praktikantëve që i kemi gjetë në atë ditë në qendrat e aftësimit profesional, si janë informuar, a janë të kënaqur me mësimdhënien, a janë të kënaqur me arsimimin që janë ka e gjenë, a besojnë që ky arsimim i lejon të gjenë një punë më vonë, a janë më të lumtur si rezultati këtij këtij aftësimi dhe kemi gjetur një befasisht një nivel të ndalt të kënaqësisë të praktikantëve që marrin pjesë në çapa. Pra, le të themi kështu që të gjithë ata të cilët nuk e kanë shfrytzuar këtë mundësi, ne t'i drejtohen çapave ose qendrave për aftësim profesional, të cilat ishin 8
përveç njërës që kërë në Mitrovic dhe ju se keni vizitu? Nuk e kemi vizitu ato, përshkak sigurizme një aspekt. Pra shtatin të gjitha qendrat e Kosovës, në Prishtinë është ofruat autobusi, pra që mund është më shku me transport. Ka të drejt se cili qytetarë Republikës Kosovës që të orientohet aty, të përfitojnë nga këto mundësi që janë aty, apo duhet të ketë një status që të regjistruar në zyrët e... Po. Është personat... Përsimi si pa puna, po që shëndrojë... Pa tjetër, pra për një person të antarësot në qendrë të aftësimi profesional, duhet të jesh të regjistruar në antën e punësimit si punë kërkus. Si të jesh e regjistruar si punë kërkus në antën e punësimit, automatikisht i mund është të vjosh një kurs në aftësimi profesional. Ajo shumë e letë. Shikus të Radio Televizionit Publik të Kosovës, jemi këtu me Senton Kaçanikun, drejtor i rjetit për përgjegjësi shoqërore korporative. Është një rjet i bizneseve në ombrellën e kësaj organizate qeveritare, e cila ngrit shumë çështje në dobi të qytetarëve të Republikës Kosovës. Se si, qysh, tek, etj. Sentoni do të na tregojë në vazhdim. Mirë se erdhe. Mirë se vjen. Zoti Kaçaniku. Po përpiqemi të kuptojmë se cilat janë profesionet më të kërkuara në tregun e punës në Kosovë. Keni ju informacione në këtë detim se cilat janë profesionet më të kërkuara në tregun e punës në Kosovë? Pikrisht, para se të vi në emision, konsultova me kompanitë antare. Ne kemi 24 antarë, kryesisht korporatat më dha, po dhe disa më të vogla. Dhe i mora disa komente interesante. Mund t'i ndaj në 6 kategori profesionet cilat kërkohen. Fillimisht janë inxhinieri dhe shkencë, që ka nevojë shumë të madhe. Momentalisht ka kërkesë Kosovë, si për inxhinierët metalurgji, si për makineri, si për teknologji, si për gjeolog, gëzëhtar, por edhe për ekspert mjedisit dhe kimist, për shambull, që shumë pak ndështë janë atraktive si drejtime për studim, por kompanit Kosovë po kanë vështirësi të gjenë të ri të cilët kanë një aftësim arsimor në këtë drejtime dhe cilët po ashtu e kanë vullnetin që të marrin edhe përvoj në punë. Po ashtu janë profesione administrative, si burime njerëzore, logistike dhe prokurim, që kryesisht mbulohen prej personave të shkolluar në drejtime tjera, me qenë se nuk ka një shkollim specifik në këto tri drejtime. Pastaj janë profesionet e juristëve dhe të ekonomistëve për të specializuar për cilë ka kërkesë. Do thotë jo jurist përgjithshëm, por jurist drejtës korporative, jurist të drejtës komerciale, ekonomist të cilët janë kontabilist certifikuar me programet akredituar e ndërkomtare, auditor me standarde ndërkomtare e kështu me radhë, dhe po ashtu një fush tepër e rëndësishme aftësimi profesional. Teknologu shqimor, tamperist, kranist, saldues e kështu me radhë janë profesione për cilat ka kërkes dhe për cilat ka munges të regu. Po ashtu dhe ta kisha ashtu edhe një profesion që pak kompani kanë kërkes, është profesion i bujqësis. Me gjithat e kërkesa në tregë egzistën, sepse është profesion vetëpunësues. Edhe është profesion që ja mundësën një trio të Kosovës sot, me pas vetëpunësim, profit matë madhe dhe rezultat shumë matë mirë se para arsë të ti, duke shfrydzu teknologi moderne, duke shfrydzu praktika matë mirë atë bujqësis. Edhe kjo është një fushë që pa dyshim se duhet me u adresu, edhe duhet të ketë një gjenerim shkatsive, një gjenerim të njohurive për tritë në sektorin e bujqësis, mënyrë që ata për shambull të heqin dorë prej mbjelljes të grurit dhe të fokusohen mbjellje të frutave të imta për shambull të që ta maksimizojnë profitabilitetin, mënyrë që ata të fitojnë ma shumë, por në esenës të fitojnë edhe Kosova më tepër, sëpse në momentin që ne prodhojmë produkte më profitabile, përfitojnë edhe shteti për mes taksave ndryshme, përfitojnë edhe tri tjerë për mes punësimit, edhe pastaj mund t'hime edhe në fazën e dy që është procesimi i ushqimeve që të na kryesisht mungon. Kryesisht për shambull në sektorin e frutave, ne eksportojmë fruta me shumicë, kryesisht në vende si Kroacia dhe Slovenia, ata i përpunojnë dhe i ri eksportojnë në Kosovë produktet finale. Edhe pa dyshim se du të përgaditemi për këtë fazë, për në radhë parë du të takemi prodhime, mënyrë që takemi dhe përpunimin pas ti. Kjo rjetë i bizneseve që ju e një dhe drejtor, për themi këti rjeti, cilat biznese janë në këtë rjetë tuajnë? Qëfar aktivitete kryen ata në Kosovë? Po, aktualisht tash përmendsh 24, nështë ta nuk më kujtojnë gjithë, por që mund t'i përmendi disa prej kompanive kryesore. Kush vetëm të rjetë atyre ma shumë në interesa? Po, ne kemi përshamë Valen, që është Telekom.
I kemi Sharcemin dhe Feroniklin që janë në industri të minjerave. I kemi Prokreditin Raiffeisenin që janë sektor bankar. Baker Tillin dhe PricewaterhouseCoopers që janë në shërbime financiare biznesore. E kemi korporatën Rrugove dhe korporatën Meridian që janë edhe prodhues vendor, për në kontrast edhe në treg shitjes. Më intereson edhe një gjë. Çfarë bën ju për këto biznese? Çfarë bëjmë për to? Janë shumë aktivitetet të ndryshme, për në thelb, që ka bën rjetë dhe cili është misioni kryesor, është që ti nëzisim fillimisht antarë tonë, që të prinë për mes shembulit. Konkretisht ti nëzisim që ata një pjesë profiteve tëre, një pjesë të angazhimit tëre, tja dedikojnë shoqërisë në mënyrë që shoqëria bashkërisht të rritet dhe të zhvillohet. Edhe në këtë rast, duhet të them që shpesh herë, ose në shumicën ndërmuese të rasteve, janë bizneset ato që na shtynë neve, e jo ne ato sepse vullnetin të paktën në këtë moment, është i tillë që bizneset vetë po marrin iniciativa, edhe ka shembuj të mrekullueshëm. Prej këtyre 24 anëtarëve që i kemi në rjetë, totali i buxhetit që investohet për shoqëri është diku rreth 3 milion euro në vit, që nuk është përmendur. Zoti Kasaniku, me që thamë, çfarë bëni ju për këto biznese? Ju thatë që ngritni shumë çështje edhe në vendisimin e kompanive që janë pjesë të fitimit ata ta ndajnë në dobitë të qytetarëve të tjerë. Keni informacioni ju se në Prizren projekti Empower ka hap një zyre për këshillim për zyrat e aftësimit, për qendrat e aftësimit profesional dhe për afrimin e komitetit bizneset në këto zyra, duke i referuar tani në këtë rast themelimit të një këshilli, ku ata do t'i ndërmjetësojnë këto dy subjekte, po i quaj, që do të thotë komuniteti i biznesit dhe këto zyra, qendra për aftësim profesional, që të shohin se cilat janë kërkesat e tyre për tregun e punës. Këto biznese që ju i keni në rjet, i keni informuar për lëvizjet të tila, sidomos për qendrat e aftësimit profesional, se ofrojnë një shërbim të caktuar? Them drejtën për këtë iniciativën e projektit Empower, tani po dëgjoj. Po besoj që mund të ketë rezultat mjaft të mirë, se tani edhe ne si rjet po përgatitemi të aleansojmë paktin evropian për rinin në Kosovë, që është një iniciativë gjigante e rjetit për përgjegjësi shoqërore në Evropë dhe të Komisionit Evropian, e lansuar në 17 nëntor në Bruxelles në patronatin e mbretit Belgjikës dhe me mbështetje enorme prej politikë bërësve evropian. Tani me 4 mars e lansojmë edhe në Kosovë paktin dhe pikrisht synimi është i tillë që ta kemi një ndërlidhje, një komunikim dhe një partneritet me sektorit publik dhe ati privat në mision të përbashkët gjenerimin e mundësive të reja për punësimtrive, përmes trajnimit, përmes aftësimit profesional, përmes punës praktike dhe në radhë par përmes një komunikimi të suksesshëm i cili kryesisht po mungon tek ne. Vullneti ekziston edhe te sektori publik, edhe te ai privat, edhe te shoqëria civile, po na mungojnë ato ura të lidhëse që të komunikojmë mes vete. Edhe çdo lloj iniciative në kuadrin kësaj, qoftë ajo nga projekti Empower, qoftë nga vetë ministrit, qoftë nga komuniteti biznesor siç jemi ne, janë më së të mirë së ardhura, sepse bashkërisht këto mund të kontribuojnë në një rezultat final i cili do të jetë dobitës së cilit. Sigurisht se gjithmonë po del në pa harmonizimi i veprimeve në shoqërinë kosovare, pasi që iniciativat janë pa numër gjithmonë me tentativën e rregullimit të gjendjes sociale në përgjithësi. Dhe një herë do të përqendrohem këtu në diçka konkrete. Keni ju ndonjë statistikë ose diçka konkrete sa i përket numrit të papunëve në Kosovë ose sa i përket bizneseve që kanë një kërkesë konkrete, kanë vende të lira të punës të biznese që janë në rrjetin tuaj dhe cilat janë ato profile që i kërkojnë ata konkretisht? Keni ngritur ndonjëherë ndonjë çështje në këtë drejtim që këto biznese të bëjnë pikërisht siç thatë edhe ju, shembull për të mirë që të gjenerojnë vende të punës, ose mund të themi cilat janë vendet që ata i kërkojnë, vendet lira të punës? Po më parim, në povojmë Kosovë nga mungesa dhënave të sakta. Ka disa hulumtime, ne së rjetë nuk kemi hulumtin toni për një kërkes të sakt të tregun tërsi. Aktualisht ne edhim antarët veç e veç, korporatat antare, sa punsojnë dhe çfarë profile punsojnë. Por mungon një hulumtim më i sakt. Aktualisht një kompani jo antare ka bërë një hulumtim për nivelin e përgjegjësisë shoqërore në Kosovë, perceptimin të biznesit kështu me radhë, dhe së shpejti besoj nga muaji i prill do ta lansojmë bashkë rezultatin e hulumtimit të tyre. Por në mesin e antarëve çka shohun është që shpesh herë kompanitë serioze në treg punsojnë njerëz pavarësisht nevojës tyre imediate për punësim. Unë për shembull e kompanë ka përvoja personale drejtorit njerëz prej kompanisë antare, i ka shku në zyrë pa caktu ta kem një vajzë re kimiste, punëtore një banke.
dhe i ka thonë, du me punu në profesion tanë. Njëm kimiste, du me punu në laborator, nuk e kom mundësin. Edhe kjo i ka thonë, kur mund është me fillu me punu, edhe ka marrë punë. Ani se s'ka pas asni plan kompania që ta rekrutoj një kimist, me qenë se kur e kanë gjetë një kimist për laborator, e kanë dërgu me u specializu jashtë, e kanë logarit një investim 5 vjeqon shkollim ti, pastaj ai me u kthy dhe me aktivizu laboratorin. Megjithatë ka qenë vullneti, insistimi i kësaj vajzës së re, që me të vërtetë ka dashur profesionin e saj, që ka kriju vendin e punës. Edhe shpeshherë kjo tena po mungon një përkushtim, po ashtu dhe një profilizim i trive, që ta zgjedhin një profesion dhe të insistojnë. Ta ndalin në korridor një drejtor kompanie dhe t'i thonë, unë jam metalurg, ti merresh me punë metaleve, unë du me punu për ty. Edhe në shumicën e rasteve është befasu se sot hapën e kompanit me adhon mundësin dikuj. Zote Kaçaniku, në bazë të analizave tuaja, qëfar do t'i rekomandoni të rinjëve Kosovar që ata nesër të jenë të lumtur në profesionin e tyre, ose thjesht të gjenë një vend të punës? Fanderit për pyetjen, se kjo është ashtë pyetja më e rëndësishme. Pavarësisht kërkesave tregut, në radhë parë, neve na duhet hulumtim para se të vendosim drejtimin në të cilin do të specializohemi. Dhe këtu po flasë edhe prej përvojës si një ri që nuk këmbo hullum tim mjaftu shumë para se me rezistru fakultetin. Edhe që me kalimin e kohës e kom pa që ndoshta me një hullum tim pak më të mirë, para prak rezultati kishë me qenë shumë më i mirë për mu. Edhe kjo vlen për të gjithë. Shumicën e rasteve na si tri në Kosovë, për përshi edhe vetën, nuk e hullumtojmë qëfar karjere synojmë me pasë, po i bashkangjitemi trendeve, më shku në një drejtim, sepse shumica shëzni të shkojnë me studiuate. Ose duhet pa tjetër me u regjistru në fakultet, mënyrë që mos me u pasit dështim. Ani se unë shë shambu i sa dush në Gjermani, në Francë, që trit nuk dojnë me shku në fakultet, nëse nuk e kanë një synim, një ambicje pak matë madhe profesionale, po dëshirojnë me u marrë me një profesion, ku në 4 ose 5 mas dite e krym punën, kthehen në shpe dhe janë rahat s'kan nga rkes. Profesionet menageriale, profesionet sektor të arsimit dhe në shumë aspekte tjera që kërkojnë arsim të lartë, nënkuptojnë edhe punë jashtë orarit dhe nga rkes gjatë gjithë ditës. Shtu që rrallë parë kisha më thonë, hullumtim para vendimit. Për këtë qështje një edhe po e përgadisim një program, disa trajnimeve me kosto shumë tullt për antarët, mënyrë që kompanit antarët i dedikojnë trajnerët të tyre në drejtimet saktuara dhe në mjediset të universitetit dhe shkollës të mesme, të organizojmë trajnime pa pagesë për tritë, trajnime bazike, elementare, mënyrë që ata tri ta shohin çka nënkupton një profesionit tillë dhe ta identifikojnë më lehtë a janë me të vërtet interesuar që për 20-30 vjet të ardhshme të jenë aktiv në atë drejtim. Kështu që baza është kjo, hulumtimi dhe të jenë të vendosur. Si që të ka më herë shambullin e kimisë të strejë, edhe kur nuk ka kërkesë në tregë, nëse dikush me të vërtet e dënë profesionin e ti, edhe profilizohet në te, ajë do t'ja krijoj vetë vetës vendin e punës. Keni për t'i shka konkretë, saj përket informimit të trinjeve? Po, tani, konkretisht, ne, si që të ka përgaditëm e për lansimin e paktit evropian për rinjë. Ideja është për rëndësin e përgaditjes profesionale për t'armen. Po, keni punuar t'i shka konkretë, saj përket informimit? Tani ne tek do të fillojmë. Do thot pas lansimit paktit për rinim në 4 mars, ne do të fillojmë me fushatë vendisimit, por jo vetëm, edhe me veprime konkrete siç janë trajnimet. Unë personalisht mendoj se mënyra më e mirë për ta vendisuar dikën për një profesion është të paktën një vizitë në kompani, që ti shoh njerëz si punojnë, çka nuk kupton puna e përditshme në një profesion të kontabilistit ose inxhinierit ose kimistit ose çka do, dhe së dyti edhe një trajnim bazik që ti kuptojnë detyrat. Me ne është Alban Kryziu, përfaqësues i UNDP-s. Me një përvojë 10 vjeçare në programet aktive të tregut të punës dhe është një njohës shumë i mirë i tregut të punës në Kosovë, si dhe reformave të Ministrisë Punës me qenë sociale. Me që po diskutojmë për profesionet që po i kërkon tregu i punës, do fillojmë në këtë njërë me Albanin, duke dëshiruar misardhje në këtë bashkëbisedin tonin, Alban, na intereson shumë cilat janë profesionet më të kërkuara në Kosovë. Faleminderit Tekuran. Siç e potencuat edhe më herët, programet aktive të tregut të punës është një projekt i cili është duke implementuar qysh nga viti 2006, duke u përshtatur me nevojat e Ministrisë Punës dhe Mishenjës Sociale, si dhe i cila është bashkë implementus ose partner implementus i këti programi. Edhe përmes masave aktive, do më thonë, ky projekt ka kontribuar që të ndihmoj funksionerisë të rinve konkretisht ose të papunëve të regjistruar në zyret e punësimit në Kosovë, duke i kontribuar, do thotë, sektorit privat,
që të arritë nevojën, që të plësoj nevojën për aftësi, për aftësim të tregun e punës. Edhe njerë, nëse ka mundësi të potencioni cilat janë profesionet? Më të kërkuara në tregun e punës. Profesionet më të kërkuara, do thot, duke marrë parasysh gjatë këtij viti dhe vitit kaluar, do thot, rreth i kemi 800 kërkues aktiv, do thot, që cilët janë duke kaluar nëpër skema të ndryshme ose masat aktive me të cilat programi dhe Ministria e Punës i ofron. Profesionet më të kërkuara, do më dhe tani ka qenë industria e tekstilit, industria e përpunimit dhe paketimit, ndërtimtaria, industria e përpunimit të me metaleve ose industri të tjera, do thot, përpunuese të cilat do thot janë në Kosovë. Programet aktive të tregut të punës, nevojën që ka tregu për to, ndikimi që ato të kenë rritjen e punësueshmërisë dhe zhvillimin e shkatësive të personave të papunë. Të gjitha këto janë ato peripetit që ju keni kalu në për këto, i keni trajtu, gjithandej në përmes korikulave, formave të bashkëpunimit me institucione, me organizata dhe me gjithë çka që e thënë Kosovën, për një qëllim të vetëm që të harmonizojmë këto fenomene tashmë në shoqërinë tonë, pasi që bizneset që ne i vizitojmë vazhdimisht ata thonë që po, ne kemi nevojë për punëtor, por të këtyre profileve. Andaj logjikisht po del që punëkërkuesi duhet të kenë një kualifikim paraprak. Dhe kuptueshme po del gjithashtu që një numër i madh i qytetarëve të Republikës së Kosovës nuk e kanë një kualifikim paraprak. Mund të themi diçka në lidhje me këto se çfarë konkretisht keni bën këtë drejtim dhe përveç që 13.000 përfituesve për vitin 2006 deri në vitin 2014-15, nëse zgaboj, dhe tani më 800 përfitues të tjerë, të cilët janë pjesë e këtij sistemi ku po stërviten, po informohen dhe po përgatiten për treg të punës. Çfarë nënkupton në vetveten e vet kret kjo iniciativë që ju keni bërë? Sigurisht do thotë përpjekja, çësia e projektit do të thotë ka qenë konstruktive në raport me nevojat të cilat i ka tregu i punës dhe kuadrët strategjisë të cila është hartuar në nivel të Ministrisë Punës dhe Mirësjellje Sociale. Në këtë kontekst do thotë fillimisht ne kemi hartuar do thotë disa politika të mbrëmshme të cilat kanë ndikuar që të zhvillohen disa manuale për ofrimin e shërbimeve të punësimit, njëkohësisht edhe manuale për masa aktive të punësimit. Në këtë rast ne kemi ofruar disa lloj skema të cilat kanë stimuluar sektorin privat me profesione të ndryshme të cilat ata kanë pasur nevojë. Një nga këto skema është skema e trajnimit në punë, ku me mos ekzistencën e profileve të caktuara në qendrat e aftësimit profesional ose në shkollat e profesionale të Kosovës, atëherë Ministria e Punës dhe Mirësjellje Sociale ka ofruar partneritet sektorit privat, duke ofruar punëkërkues të papunë, të rinj, të cilët do thotë janë trajnuar në kompani me ndihmën e qendrave të aftësimit profesional dhe trajnerëve të tyre qendrave, të cilët do thotë e kanë ndjekur trajnimin 3 mujor dhe kanë bërë certifikimin atyre kandidatëve. Ndërsa kompanitë nga sektori privat do thotë me trajnimin e këtyre kandidatëve i kanë punësuar shumicën nga këta kandidat ose këta kandidat ku kanë nuk kanë pasur mundësi të punësojnë, atëherë kanë gjetur punë përmes skemave tjera, të cilat janë do thotë skema e subvencionimit pagës në kompani tjera. Konkretisht se sektori privat do të thotë sektori më shpresdhënës për punësimin e personave të papunë, ndaj çësia jo ndaj sektorit privat ka qenë e tillë që bashkëveprim të vazhdueshëm konform nevojave të tyre edhe në bashkëpunim me ministrit tjera si tregtisë dhe industrisë, Ministrinë e Punës dhe Mirësjellje Sociale, Ministrinë e Arsimit, si dhe faktorët tjerë të cilat janë kyçur dhe donatorë tjerë në këtë proces që të kontribuojmë që vazhdimisht të përputhen nevojat ose kërkesat e tregut punës në raport me ofertën cilat e ka do thotë fuqia punëtore në Kosovë. Ne jemi dëshmitar të një realiteti të hidhur kur themi se një numër i madh i qytetarëve janë të papunë dhe fatkeqësisht nuk e kanë një kualifikim paraprak. Harmonizimi i të gjitha këtyre peripetive edhe nëpërmes UNDP-s në këtë rast shifet qartë që ka një qëllim. Tifus në funksion ose thjesht të harmonizoj edhe këto institucione njëra me tjetrën për të kuptuar hallet e njëri tjetrit dhe në mënyrë të organizuar të nxjerrim më të bukurën dhe të zbusim papunësinë apo jo. Po mos ta tekalojmë asnjëherë aftësimin profesional, pasi që bizneset po thonë se punë kemi po s'kemi njerëz të cilët janë të kualifikuar. Mund të themi konkretisht cilat janë ato biznese dhe çfarë aktiviteti bojnë ata dhe çfarë profile kanë kërkuar ata ose çfarë kërkojnë ende.
zakonisht do të thotë çështja jonë gjithmonë ka qenë ndërtimi i kapaciteteve vetë organizative brenda institucioneve tregut punës, të cilët do thotë në mënyrë të edukojnë punëkërkues të regjistruar në kuadrë të zyrave të punësimit, por njëkohësisht edhe çështja ndaj bizneseve të jetë sa më fleksibile, në mënyrë që kërkesat e tyre në raport me nevojat për profesionet e caktuara të harmonizohen. Në këtë rast, çështja jonë do të thotë ka qenë që secili biznes, secili nuk ka profesion, t'i ofrojmë do të thotë një kandidat caktuar, në mënyrë që të plotësohen ato vendet punës sipas nevojave të sektorit privat. Në të njëjtën kohë do të thotë UNDP-ja së bashku me ministrin ka kontribuar në sistemin e informatave të tregut punës, i cili është një inovacion do të thotë në kuadër të Ministrisë së Punës dhe Mirëqenies Sociale, ku bëhet klasifikimi të gjithë punëkërkuesve si dhe profesioneve, por njëkohësisht vendeve të shpallurave të punës në kuadër të Ministrisë së Punës dhe Mirëqenies Sociale. Në këtë rast, do të thotë kjo ka kontribuar që të identifikohen nevojat mes të sektorit privat dhe punëkërkuesve dhe të harmonizohen, do thot, ky nivel ose ky aspekt i punës i cila ndodhen në vazhdimsi. Qendrat e aftësimit profesional dhe qendrat e kompetencës, a janë duke kryer punën e vet siç duhet? Jeni të kënaqur me aktivitetet që ata i bëjnë? Qendrat e aftësimit profesional në kuadër të kapaciteteve dhe mundësive dhe shtirjes së tyre regjionale, edhe pse ekzistojnë në 7 regione, janë duke bërë një punë mjaft e mirë. Janë në 7 apo në 8? Vetë në 7 regione. Kemi edhe në Veri një qendër. Edhe në Veri një qendër mobile e cila është, mirë po e cila do thotë është akoma në konsolidim e sipër që të jetë tërësisht operative, edhe pse është operative, mirë po prapë kërkon do thotë që dhe ato po funksionojnë, kanë nxjerrë një fryt, një rezultat? Sigurisht, do thotë aty organizohen trajnime, njëkohësisht organizohen trajnime në kompani. Qendra e aftësimit profesional aty ku nuk ofron trajnimet në objektet e qendrës, atëherë krijon mundësi që në biznes të përfundoj trajnimi, ku e ofron trajnerin e caktuar, i cili bën vizitat vazhdushme, harton plan individual trajnimit, dhe njëjtën kohë do thot bashkëveprim me biznesin, me një menaxher të caktuar nga kompania, e kryen trajnime do thot në kompani. Kur themi qendra aftësimit profesional, nënkuptojmë resurset teknike dhe ato humane. Po, ka dhe raste kur resurset humane, në mënyrë të organizuar, shkojnë dhe japin njohurit tek vendin gjarës, në këtë rast tek kompania. Po ndalemi pak të një pikë shumë e rëndësi, pasi që gjithmonë qytetari i papunë i Republikës Kosovës për ne është shqetësimi kryesor. Atëherë çfarë do të thojmë të rive të Kosovës? Si të jenë ata përfitues të këtyre mundësive që i ofrojnë qendrat për aftësinë profesional, të gjitha këto projekte që ju i menaxhoni i ndërlidhin njëra me tjetrën, të cilat logjikisht po dalësh e kanë një qëllim, të pajisin me njohuri, me dijeni këta njerëz të papunë dhe atyre të krijohet një mundësi nesër që të gjeni vend të punës. Sigurisht. Të gjithë terrenin do të thotë fillimisht duhet të janë të regjistruar në zyrat e punësimit, secila komunë pozicion një zyrë të punësimit. Për të përfituar një aftësim profesional nga qendra aftësimi profesional, fillimisht ata duhet të jenë të regjistruar. Njëkohësisht do thotë të regjistruar si të papunë. Si të papunë në zyrën e punësimit, në mënyrë që të fillojmë procesin e këshillimit. Tashti me manualin e ri për ofrimin e shërbimit publik të punësimit, do thotë janë reformuar, do thotë shërbimi publik i punësimit dhe do të kategorizohen punëkërkues në bazë të nevojave të tyre ose në bazë të rrezikshmërisë në cilën ata ndodhen. Prandaj në bazë nevojave edhe në bazë të këshillimit intensiv ose do thotë ka mundësi të regjistrohen edhe online së shpejti me themelimin e agjencionit rit të punësimit, ata do të kanë mundësi që edhe të regjistrohen online edhe të marrin shërbime online, ato shërbime do thotë shkallësi të buta apo shërbime tjera. Mirë, por njëkohësisht do thotë për të përfituar nga skemat e ndryshme ose masa aktive të ndryshme, ata duhet të jenë të regjistruar patjetër në zyrat e punësimit. Tashti, do të thotë, shumë vitet e fundit ka ndryshuar roli i shërbimit publik të punësimit. Nuk është më roli vetëm i regjistrimit, por edhe ofrimit të produkteve të ndryshme në kuadër të masave aktive të punësimit. Ofrojnë grante për vetë punësim, ofrojnë subvencionim pagës, do të thotë punësim direkt, ofrojnë do të trajnim, ofrojnë aftësim profesional në qendrat e tyre, ofrojnë do të thotë udhëzim në karrierë. Do të thotë nuk ekziston vetëm regjistrim në ato punëkërkuesve, mirë po ka edhe një linjë të shërbimeve ose të produkteve të cilat ju ofron dhe me të cilat dëtrit e Kosovës mund të përfitojnë. Mirë po, niveli i ulët i regjistrimit në për këto zyra, në krahasim me nevojat ose me atë çfarë proklamohet do të thotë në publik, atëherë na i bëjmë thirrje gjithërive që të shkojnë të regjistrohen dhe puna e zyrave të punësimit dhe këshilltarëve të kryezyrave është mjaft
e madhe në krahasim me kapacitetet teknike dhe logjistike të Slatikan. Prandaj është mirë që të gjithë të regjistrohen dhe të drejtohen këtyre zyrave. Për fund të kësaj bisede do të doja një mendim tuaj si përfaqësues i UNDP-së. Si e shihni informalitetin në Kosovë? Informaliteti në Kosovë do të thotë është një nga sfidat që përballet jo vetëm ministria ose jo vetëm po mbashkëshëria jonë do të thotë si edhe institucionet kanë do të thotë është një problem tet i madh i shoqërisë tonë, mirëpo i cili me kalimin e kohës na shpresojmë me krijimin e mekanizmave institucional do të vjen drejt tek rënja, sepse mbas të informatave të ndryshme dhe raporteve të ndryshme do të thotë ekziston një nivel i lartë i informalitetit në tregun e punës. Çfarë do të thotë është ndërmorr në këtë aspekt, janë bërë shumë është bërë shumë punë e madhe në lidhje me sistemeve të ndryshme informative të tregut punës, por njëkohësisht edhe sistemit të ministrive të ndryshme do të cilat janë të përfshira në këtë proces, mënyrë që të identifikohen bizneset e caktuar me thatë kanë probleme në këtë drejtim, ndoshta edhe të stimulohen që të regjistrojnë punëkërkuesit e tyre. Sipas një studimi të INDEP-it, janë disa cifra me të vërtetë shqetësuese të papunëve dhe nivelit të tyre profesional. A janë ato cifra të sakta apo ndoshta edhe kjo që ja thatë ju informaliteti mund ta ulë atë cifër? Ulja e informalitetit njëkohësisht është edhe ulje e papunësisë. Duke marrë parasysh ekonominë në cilën ndodhemi ose tranzicionin në cilën po kalojmë, si ekonomik ashtu edhe në aspekte tjera, mendoj që cifrat të cilat janë të dhëna mund të jenë edhe sakta, po mund të ketë edhe gjëra të cilat mund të ikin. Në jetën kodë, thotë, ne do të fokusohemi ma shumë në krijimin e partneritetit, sësa në denimin ose të kemi qasje ndëshkusë ndaj procesit. Se si do të kalot këtë të shohem në vazhdim, ne bëjmë thirrje gjitha institucioneve, organizmave relevant që meren me sistemimin e kurikulave të mirëfillta për të zbutur papunësin, dhe i shpërfaqim ato në kuadrët e emisionit në front me papunësinë dhe jemi shumë të interesuar që numri i punëkërkuesve të jetë më i vogël se sa është tani. Ja ke tra punës. Tek Gjirafa.com i gjen të gjitha konkurset e vendeve të lira të punës për Shqipëri, Kosovë dhe Maqedoni. S'ke nevojë të shkosh në Kinë. Beni Dona, Donika 2, në qendër të Prishtinës. Banesa dhe lokale afariste të gatshme me qelsa në dorë. 100 metër nga sheshi Bill Clinton, ndërtim kualitativ dhe lokacion me qasje të lehtë. Jeton në qendër të Prishtinës. Kompleksi Beni Dona, Donika 2. E gatshme, me qelsa në dorë. S-Sprint, qëndrueshmëri, originalitet dhe cilësi. S-Sprint,